Thimi të përshëndes, jemi vetëm pak orë para nisjes së protestës radhës Partisë Demokratike, po një protestë të kret ndryshe nga të gjitha protestat që ka organizuar Partia Demokratike të paktën në 3 vitet e fundit, pasi do të jetë një protestë e shtrirë në 6 lokacione të ndryshme, në Tiranë, në hyrje të saj, pra në vendin e quajtur ish Sheshi Shqiponia, në do jetë në hyrje të Elbasanit në rrethrotullimin e Bradasheshit, në rrethrotullimin e Rogozhinës, në Levan, në Durrës dhe në Milot. Janë këto 6 lokacionet e ndryshme në të cilat opozita do të protestoj ditën e sotme. Si vijim aksionit të mosbindjes civile, një aksionit cili ka nisur që prej fillimit të muajit tetor, ku kemi parë aktet ndryshme në parlament me djegje karrikesh apo dhe aktet të forta të përplasjes së deputetëve me gardën e Republikës. Kemi parë gjithashtu edhe 2 javë më parë një protest atipike në qendër të Tiranës, ku nuk pati fjalime apo grumbullim tradicional në bulevardin Dëshmorët e Kombit, por një po themi tentativë për të paralizuar jetën normale brenda unazës vogël të Tiranës. Dhe këtë herë kjo tentativë që u bë për qendrën e Tiranës do të shtrihet përtej kryeqytetit, sigurisht do të përfshihet e Tirana në hyrjen e saj kryesore, por do të tentohet që të shkohet edhe në pikat nevralgjike të qarkullimit rrugor të gjithë vendit. Është paralajmëruar që do të jetë një protestë që do të zgjas për gati 3 orë, por nga ana tjetër duhet theksuar edhe reagimin që ka pasur ditën e djeshme policia shtetit, ku ka deklaruar se do të garantojë marrëveshjen e protestës, por duke bërë thirrje dhe duke apeluar ndaj organizatorëve të protestës që bllokimi për një afat shumë të gjatë të rrugës nuk do të lejohet dhe të gjithë personat që do të marrin përsipër bllokimin e akseve rrugore do të procedohen, dhe ka paralajmëruar që këtu do të ketë procedime penale që variojnë nga gjob deri edhe me masa që mund të shkojnë më të rënda, pra deri në burg. Nëse nuk e di nëse kam mundësi kohore thimi për të shpjeguar shpërndarjen gjeografike se si do të jetë. Shkurtimisht në Tiranë, në hyrjet të kryeqytetit do të jenë përveç degëve të Tiranës edhe disa nga degët e rrethit të qarkut të Dibrës, pra Peshkopia, Bulqiza dhe zonat përreth do të mbrinë hyrjet e Tiranës. Në rreth rrotullimit të Bardareshit do të jenë degët e Partisë Demokratike që përmbledhin qarqet e Korçës dhe të Elbasanit. Në Rogozhin do të jetë qyteti Rogozhinës, Kavaja, zonat përreth dhe Divjaka. Në Levan do të jenë pak a shumë 3 qarqe, Berat, Fier, Vlorë dhe po ashtu edhe qarku i Gjirokastrës, pra do të jetë 4 qarqe në Levan, pak a shumë i gjithë jugu. Një situata edhe në Veri, në Milot, aty ku do të mblidhen degët e qarqeve të Shkodrës, Lezhës, Kuksit dhe pjesërisht të Dibrës, pra në këtë rast do të jetë vetëm Burreli që do të zbres në Milot, aty ku do të tentohet që të bllokohet qarkullimi, ndërsa në hyrje të Durrësit do të jetë vetëm degët e qarkut të Durrësit, duke përfshirë edhe Kavajën, Krujën dhe Shijakun, pra gjithë pjesa e Shqipërisë mesme. Kjo është pak a shumë përgatitja organizative që kanë bërë strukturat e Partisë Demokratike për protestën e sot në Thimi. Ardit Hoxha, shumë faleminderit për të raportin parë, po duroj që tani një vijnë bitet sa më të mbarë dhe pun të mbarë ty dhe gjithë kolegëve që do të jenë në teren.